estimate krillet. Para ta Amerikës, për përkrojën e pakursyer për këtë program. Fjala është për ju. Shkuara të Amerikës dhe besimin e tyre ndaj vlerave tona që të qytetarëve tonë Pa dyshim se kjo dit mund të konsiderohet si dit e shënuar për drejtësinë kosovare, nga se po fillon jetësimi një procesit të filluar që nga viti 2014 dhe për më shumë se kaq kategorive të caktuara të cilat kanë pësuar nga veprat penale të cekura më lartë, ju mundësohet realizimi një të drejte, si që është e drejta në kompenzim. Në ata kanë që të solidarizohemi me viktimat e krimit dhe që ndimojmë së pakur duke ju ofruar për kraje morale dhe shoqërore, dhe duke u kujdesur që këto viktima asnjëherë të mos ndjehen vetëm, dhe të mos mendojnë se krimi triumfoi mbi njerëzorën. Luftën më të fuqishme kundër krimit e bëjmë mendimin e viktimave të krimit duke i mbështetur dhe duke denoncuar krimin dhe të keqen. Si përgjegjës të institucioneve duhet të ndërmarim të gjitha masat e nevojshme që të imbrojmë viktimat e krimit me të gjithë mekanizmat e mundshëm ligjor dhe institucional. Për fund, do të doja të ju drejtojmë veçanërisht qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe të them se çdo viktim e krimit do të ketë për krajen tonë institucionale dhe njerëzore. Dua që t'ju bëj thirrje të gjithëve që të ngritin zërin kundër krimit, kundër të keqës dhe të mos kenë frikë. Programi të cilin po e lansojmë sot ju garanton mundësi për kompenzim viktimave të krimit, përkatësisht viktimave të veprave penale, si vrasja, trafikimi me njerëz, dhunimi, keqpërdorimi seksual i fëmijëve, si dhe veprat penale që bien brenda për kufizimit të dhunës në familje, si pas ligjit për mbrojtjen nga dhuna në familje. E drejta për të parashtruar kërkesë për kompenzim nga programi kompenzimit të viktimave po fillon. Andaj shfrytëzoj rastin këtu, të bëj thirrje dhe të inkurajoj viktimat e veprave penale të cekura më lartë, për të cilat ka përfunduar procesi gjyqësor, me aktgjykim të plot fuqishëm nga 30 qershori vitit 2016, të drejtoheni Komisionit për kompenzim të viktimave. Chairman Idrisi, improving rule of law in Kosovo is the most important. The Ministry of Justice, the Ministry of Finance, and the Government of Kosovo work together to ensure that the law will be functional and not just good intentions on a piece of paper. Now the program is ready to work, but one more thing needs to be done. It is absolutely imperative the Crime Victim Compensation Program be added to the budget to ensure that the program will be functional in the years to come. I hope this is not overlooked in the future. Nderuar Ministre Drejtësisë Hoxha, fillimisht ju falenderoj për ftesën dhe mundësinë se lansimi një skeme të kompenzimit material të viktimave të krimit përbën përpjekjen e parë institucionale që përmes një instrumenti financiar të kompenzohet kjo kategori e cenueshme e shoqërisë. Kjo padyshim që përbën një lajm të mirëpritur jo vetëm për institucionet tona, por edhe për vetë viktimat apo subjekte që kanë pësuar drejt për drejt apo tërthorazin nga veprat e krimit. Të qenit viktime krimit, jo vetëm që e dëmton integritetin e personit apo shëndetin fizik, por njëkohësisht dëmton edhe shëndetin shpirtëror dhe emocional të viktimës. Kjo gjë bëhet edhe më rënduese kur viktimat e krimit humbin mbështetjen apo për kujdesin institucioneve tona të shtetit. Kjo pastaj shëndron viktimat e krimit një kategori të cenueshme dhe të përjashtuar të shoqërisë. Andaj, duhet të theksojmë se përtej rolit tradicional të familjes për kujdesje për këtë kategori të cenueshme është përgjegjësi e jona shoqërore dhe institucionale që kësaj kategorie të ndjeshme të japim trajtim adekuat të cilat i parashef. Tani po ashtu kam derën të ftoj për një fjalë rasti. Legjislacioni i Kosovës parashef një skem të korrupsion të kompenzimit të viktimave nga shteti, të cilat janë të rregulluara me kodin e procedurës penale
me ligjin për parandalimin dhe luftimin dhe trafikimit me qenje njërzore, si dhe me ligjin për kompenzimin e viktimave të krimit. Gjithashtu, për regulimin e çështjes së kompenzimit të viktimave, janë nxjerrë një sër aktesh në ligjore për që ende duhet angazhim për jetësimin e tyre në praktik. Viktima, ose me fjallën, ose me terminologjin ligjore të së drejtës penale i dëmtuari, është një subjekt në procedurën penale dhe është një subjekt mjaft i ndihshëm në procedurën penale, për arsye është person të cilit pa fajin e ti i është marë ose i është dëmtu ndonjëherë shëndeti, ndonjëherë jeta, ndonjëherë pasuria, do me thonë një e drejtë shumë e rëndësishme. Thank you.